Gjimnazi Judajt Lejsha ka festuar 65 vjetorin e krijimit. Të pranishëm në ceremoninë për këtë rast ishin autoritete vendore, ishin zonës dhe mësues që kanë marrë dije dhe kanë dhënë kontributin ndër vite në këtë shkollë. Drejtori rajonal i arsimit Hasan Muça i akordoi kësaj shkolle dhe një certifikat mirënjohje. Dhe minoritetit e fituara u ngjitën në podiumet e suksesit të profesionit të tyre. Vulën e këtij suksesi e gjetën në fushën e mjekësisë, artit, drejtësis, arsimit, inxinjeris, sportit, bujësis, jetës parlamentare e të tjerë, duke e këthyre këtë vatër vijeje në një vlerë dhe në një aset të paqëmuar. Ndaj kjo shkopë, në këtë 65 vjetor, kapse të jetë kënare. Sot, ne e shprejmë një e në tonë më të latë, i zënësve dhe i shdrituesve të cilët dhanë gjithë shka nga profesioni i tyre, për të formuar brezat dhe për t'i bërë ato që të jenë të sigurt në hapa që të hidhin në të ardhmen në rrugën e bukur dhe të vështirë të jetës. Drejtoria Rajonale e Arsimit para Universitar ka menduar që t'i jap certifikat minjori. Certifikat minjori i jepet Gjimnazit Judajt Lejsha me këtë motivacion. Në shenjë minjori dhe i vlerësimi në rastin 65 vjetore të themelimit, për kontribut të spikat në edukimin dhe arsimimin e brezave me vlerat e larte qytetare njërzore, duke shërbyer si model kryzimi për institucionet e tjera arsimore. Kryebashkiaku i Lejshës Pierin Ndreu, drejtoresha e gjimnazit Judajt Lejsha dhe akademiku Tonin Çobani sollën në kujtesë arritjet të kësaj shkolle, breza që morën dije që sot janë pjesë e fushave të ndryshme politike, jo vetëm. Qytet që ka afër lumin, ka madin, ka dedin, ka lagunat, ka edhe histori të shtojë unë, dhe kulturën e madhe, me qështë shpishtën, me Frank Bardhen, me Peter Zarishin, me Hasan, me Alevi Qinakun, e tjerë. Por, do shtojë e diqka. Lejsha është në bukur këtë mjetis geografik të vetin me gjimnazin e Lejshës, me ju, zanës, me sus, të soqen dhe të kohësime që në janë katu të shtetë. Pas gratë ma tepër, gëzuar 65 vjetore në shkollës. Me një që në gërësit më të në truash që tjeta me një universitet, sa më shpejt tjetër më mundë. Një respekt dhe minjohje për gjithë të mësuesit që nga dita parë e vini këtij gjimnazie deri më sot. Për gjithë përkushtimin dhe sakrificën, për gjithçka ato kanë bërë në edukimin të brezit të ri dhe kanë dhënë një shembull se si një gjimnaz duhet të bëhet, se si një gjimnaz duhet të zhvillohet, se si një gjimnaz mund të prodhojë një cilësi kaq të lartë të mësimdhënës dhe përpasojë dhe sa njerëz, si që unë i përmenda, kanë zirë për ditë në jetën e përdiqme dhe kanë dhënë kontributë. Nga një viti 1957, viti hapjes e gjimnazit, dhe deri sot, nga bankat e kësaj shkolle, kanë dalë nxënës ekselent, që mbajnë tituj edhe grada shkencore, specialist dhe drejtues në fushat të ndryshme, të cilët i kanë dhënë dhe japin kontributet e tyre në zhvillimin e Lejshës dhe më gjërë. Në emër të kolegëve, mësues, premtojmë se do t'japim maksimumin për më shumë cilësi, disiplinë, aktivitete, rezultate dhe mundësi për të gjithë. Do përpiqemi të zbulojmë talentin dhe aftësitë e nxënësve dhe për më shumë t'i japim mundësi që t'i zhvillojmë ato. Gjatë këtij aktiviteti, pati edhe takime brezash të ndryshëm të cilët dolën nga bankat të kësaj shkolle.